Si e ka emrin? Altin Gino. Jemi dakord ta largojmë atë njerëj, po. Atëherë largoj që aty nuk mund të jesh më vëzhgues. Kaq mbaroj. Dil për jashtë. Ik dil për jashtë. Ik dil për jashtë. Dil për jashtë. Ta mbaj mend dhe rëshifemi. Ik, çao. Dil për jashtë me një rrugacë që i ke aty. Po. Vazdojmë me... U bë rasti i dytë dhe rasti i dytë vjen më i përsëritur kur një gjë e tillë kërkohet nga përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Nuk e di se sa korrekt jeni me ligjin, por ju nuk keni asnjë lloj drejtë të përjashtoni përfaqësuesit tan në këtë sallë. Është më ndeshme toni që nuk ju duam këtu që ta mbarojmë maskarat në votave në këtë komision, se sa të shpikni arsye, vëzhguzion tonë të vetën të merte fjallën dhe të kontestonë të detyrën që janë ngarkuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Vëzhguzit tuaj duhet të sillen normalisht me institucionin, për ndryshe nuk mund të jemi vëzhguzë.